Përshëndetje për të gjithë ju, sot kemi kënaqësinë të bisedojmë me një person I cili ka ndërtuar karrierën e tij përmes pasionit, punës dhe vizionit të tij për të ardhmen. Ai është një person I cili ka frymëzuar gjeneratën e re në mënyrën si të mendojnë, veprojnë dhe besojnë në fuqinë e inovacionit. Sot kemi kënaqësinë të bisedojmë me zotëri Labinot Gashi. Ju faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit edhe ju. Ju keni një eksperiencë të gjerë në fushën e teknologjisë, inovacionit dhe po ashtu edukimit financiar. A mund të na tregoni pak për fillimit tuaj në karrierë? Po, unë jam me profesion inxhinier I shkenca kompjuterike. Jam gjenerata e parë e diplomuar në software engineer, edhe qysh në fëmijë komunist mu marrë me dizajn. Ka pëlqy dizajni, marketingu, kompjuteri, më ka dok një botë në veti, 97, 98, më pas qasje në teknologji. Edhe prej atëherë që kom thonë kjo ka diçka që po më flen mu. Edhe pse shkollën e mesme kom kry komunikacionin rrugor, kështu që I di edhe diametrin e tabelave stop sa janë. Po gjatë karrierës time jë mundu me ndihku në jetë edhe në profesion, çka kom pas që është si aftësia jemja. Për shembull, kom kry kurse që ndoshta nuk kena mujt me mësu as në shkollë, as në fakultet, po ato më kanë ndiku shumë me unë me rrit këtë bagazhin aftësive edhe sa ma shumë me ndiku në projekte që punoj, në jetën teme e përditshme, në kompani edhe kompani tjera që kom marrë pjesë. Ju po ashtu në vitin 2017 keni punuar një kompani gjigante botërore siç është Google. A mund na falni pak për eksperiencën tuaj gjatë punës aty? Po, në Google e konë shumë interesant, unë jam shku me certifiku për Google Ads. Edhe pash aty që kam mundësi më certifiku për Google Maps. Google Maps janë hartat që I përdorim na. Në atë kohë u prezentu qasja me inteligencë artificiale në Google Maps, edhe për mu këtë diçka pak jashtë kësaj bote, dhe isha çka kjo punë, edhe pse gjatë studimeve të master e kom pas një lan të inteligencë artificiale edhe më do ka pet absurde, se shumë konë abstrakte për me kap që ka më funksionu inteligencë artificiale, edhe qësaj periude u certifikova, hyra I ndjeka kurset në Google në zyrët e Google në Zvicër, edhe ajo ke një sfidë shumë interesante, se aty më me acek veç një temë interesant, zyrët e Google-it janë konë zyrët që kursi nuk I kom pa kërka, për cek I veç një sen se qysh me ta ull egon si zyre, pa marrë parasysh, aje I veshën me tesha kat, aje I veshën me shorce, aje në pozit lartë, aje në pozit menaxheriale, aje punëtor, aje kamarier, aty nuk kish ego. Dhe thonë, kër e bin zyre, unë lypa më taku me X personi, edhe tha, hyp në lift, edhe shkoj nalësh. Hypa në lift, shkova nalë edhe pesha aty, dhe me thonë, një derë, hina në derë, e kryta takimin. Dhe tash me dalë, nuk mundesh me dalë, ka jarë, po duhesh tjetër. Ku dola në korridor, as një derë, veç një rumullak I madh. Edhe thash, shka kjo më në qësha, unë nalësha, na si shqiptar, pak e vdim të këshyr patikat, mi lidhca, dhe shajt, ku për kalon njoni me sedrë, bandal peqel derën, atë rumullakin u qute poshtë. Topogan kanë bo. Për me dalë, nuk mundesh me dalë që hi, po duhesh me dalë për topogan e me ra në restorant. Sa mendoni që e përdorin kompaninë në Kosovë si lloj tekniket? Mendoj që e përdorin disa mundohen me shfaq këtë pjesën e kreativitetit, me lojra ndryshme, po kjo u konë shumë interesant që kur jom hyp në topogan, jom shku te poshtë, çante me veti të shkoj borash në restorant. Edhe aty këtë mirë normal, do të thonë me ta u legun se sikur. Ka dalë se toni janë barabar. A ka ndonjë këshill profesionale që edhe në fillimet tuaja, po edhe tash që e mbani mbas vetes? Po, unë gjithmonë mendoj që në mos qyni mi vosan shpejt, po qyni mi vosan të mirë. Odin se sa çfarë do projekti, çfarë do pune që mundosh me bo shpejt, pa gabu sa qarë. Kështu që mëno me bo mirë, gjithmonë ka me tarë rezultati edhe më I mirë. Cilat janë parimet që udhëheqin gjithmonë? Edhe është si në punë, po ashtu edhe në jetën tuaj të përditshme? Thash, mundohna me bo projektin mirë, pa mas seri kryesor jemi si në çdo projekt është që fillimisht mundohna me kry punën, pastaj pres rezultat. E dikush, sidomos në atrit, po dojnë veç shpejt, po dojnë me kry shpejt, edhe t'i lypin para prakisht. Në gjithmonë I thonë, kryni punë, bani edhe punë falas, hini në kompani, punani 3-4 muj falas, pse se e mëson jeta që është funksionon si punë, e mëson ambienti që është funksionon, kreativiteti që është funksionon, ndrohet gjithçka dhe ki me pas që ka me pas sukses që e vjes. Cila teknika më ndan që mungojnë të rinjat për momentin? Vetë aftësimi, se në ditë sodit mundesh pa kry fakultet më bo ekspert I një fushë. Thamë këtë fjallin ekspert që se nuk e para pëlqej shumë, po mundesh më profesionalizu çfarë do fushë dush veç online. Më thonë e kena YouTube,
edhe ki kanale ndryshme, platforma ndryshme që mundesh me i me mësu çfarë dush ti. Do të thonë veç ka është një sen shumë i rëndësishëm që s'mundesh, është mjek. Nuk mundesh me bëu doktor për YouTube-it, as me GPT, ato duhesh me njek patjetër në universitet. A mendon që ka interesim këtë pjesë që ma shumë trend me mësu përmes këtyre platformave që ofrohen online? Po, tash unë që 2 vite veç që jo mbaj kurse me online edhe me studenta. Zakonisht i kena mojt 4 studenta, jo ma shumë, për shkak që çdo sen që kena boj të si cili student, mrena qësej periudhë kohore, edhe ka pas sukses, kështu që prej këtij viti, krejt kurse që i kena gjeneru një vjet, janë mbi 100 video, janë mbi 80 orë video, janë krejt falas në website mbretimarrveshje.com, kush do me mësu, mundet me i me mësu falas i ko. Ju keni punuar shumë me brandet dhe marketingun digital. Cilat janë strategjit më efektive që i keni zbatu, që ju kanë ndihmu me rritë paraqitjen tuaj online? Mendoj që njerëzit, edhe bizneset, qofse ki biznes, edhe nuk dënë me qitë ftyrën tonë në biznes. Vjen marrë me qitë ftyrën tonë, atëherë investo me qitë dikush tjetër ftyrën. Se në ditë sotit, më thonë që periudën ku jena qëtash që po flitë 2025, 2026, këtë tranzicioni me AI, është e domosdoshme me pas një ftyrë që i brendë. Gjëse ti nuk je tip që ki qef me dalë para kamerës, ose mush faq, atëherë gjithçysh me redikon që ka qef me dalë, ose paguaj, ose po marrëveshje, ose mundohet gjithçysh me shfaq njerin, pse se është people to people dhe marketingin 100%. Për shkak që është tu përdor me të madhe AI, edhe njerëz nuk janë të i besu gjithë shkapit. Nuk e di e keni përcjell videot e fundit që i kom gjeneru me AI. Janë shumë thjesht gjenerume, nuk kom shpenzua e s'ko as mund shumë të me gjeneru. Vesh ideja, kreativiteti, po doken që janë 100% real. Dhe me thonë njerëzit po fillojnë komente, po shtyjnë në mes vetit të menu që është reale. Po du me thonë prap që mundoni mi shfaq vetën sa ma shumë, për shkak se video kontenti, edhe pse që atë arsye që jena të bësh që kjo, video kontenti original, i yti, ose që ato që i hiti mranda të kompanisë, që ajo është shumë rëndësishme që e komet pru ty, ndash shritje, ndash sukses, ndash riqë të madhë. Se sheni përdorimin e AI sot edhe në qoftë edhe bizneset, po edhe individet, apo përdoret në mënyrën e duhur? Ka fillu mu konsumu AI. Me thonë tash, këto janë 2 sene ndryshme. Përdorimi është që njerëz me përdorin, për shembull, nuk mundesh me gjithë kompani mo që se përdor GPT mbranda. Me shkru e-maila, me bo hulumtime, ja që një tekst, bo ma teksti ma profesionale, apo din eksit tjera, po konsumi ka fillu më marrë me të madhe për njerëzve tash. Më thonë, kur tipi shkru nëse po publikon diçka që është kryu me AI, nuk është që pja në imenën shumë, për me rëndësi për dojnë mesazhin me marrë. Amo, prapë se prapë, besoj që na si kompani në biznes, po flasën në këtë aspektin e biznesit, duhet me investu më shumë me trajnu stafin për me përdor AI. Se ka kompani shumë, më thonë tash po folin shumic, që mund bjen non-stop më taku me ta, edhe me diskutu me ta, non-stop i thonë, paguni kurse, paguni trajnime, për me trajnu stafin juj me përdor që to veglat AI, për shkak se përdorimi veglat AI ka me jo kursy ekstremisht kohën. Edhe normal që edhe kualiteti ka me kon pak ma interesant edhe ma i mirë edhe ma kreativ. Ka kompani që nuk po dojnë me përqafu këtë pjesë. Nuk po i besojnë, jo, në zdu me AI, unë aty, po tani kompani shumë atë vogla, se sa që ato tjera t'jen të ja marrë edhe punën. Shkak që jenë të e përdorë. Që që tonë kohën e kom një term, inteligencë artificiale nuk ka me zavendësu, nuk ka me të nëzonë punën ty. Po ata që e përdorin inteligencën artificiale, ka me të nëzonë punën ty. A mendoni që frika e bizneseve është kjo arsyeja pse mendojnë që AI mundet me zavendësu personin ose individin? Unë mendoj që AI ka fillu me zavendësu shumë vendet punës, po prapë se prapë originaliteti ka mu vlerësu shumë a shumë pas një periudhe. Besoj që në 3 deri në 4 vjet, ata që jenë marrë, si për shembull, kjo që është na gjiru këtu, që na të bu këtu video, na veç kena kriju në videot e fundit, ndoshta muj me thonë 40 video që i kom në Instagram publikume, janë këtë me AI, nuk jam hiç, është avatari jam. Edhe, po prapë se prapë, një kohë shumë shkurt, ka mu kthyri vlerësimi, ose ka mundon dy, na e dojmë originalin, na e dojmë AI. Nuk e dija keni vrej për vazhjeni një lajm interesant. YouTube-i pat dalmin dhe deklarat që nuk i përkrojmë
ata content creators, do të thonë ata që krijojnë video në YouTube, që bojnë videot e tyre gjithçka me AI. Do thonë, nuk i lojmë me monetizu me fitu për tyne. Edhe në qatë moment, OpenAI, kompania më e madhe në botë që ka pronësi dhe ChatGPT, lansoi Sora 2, një platformë AI. Nuk e di a keni përdor alo. E boni me invite code veç për Amerikë, a me boni platformë sikur TikTok. I tha, këtu kena me ju pagu kontentin me AI. Tash në qoftë se ftyrën të amon e lej publik, në Sora, ata e përdori me bo të li far video me to, po në fitoj për isej. Sa herë që përdori tyra, unë fitoj për isej. Po se kum liju. Detaj interesant. Ju po ashtu jeni angazhuar edhe në edukimin financiar, një temë mjaft e rëndësishme. A mund na tregoni si nisi ideja në lidhje me këtë? Ideja nisi me pyetjen krejt çka është parja. Do të thonë, prap nuk është si gjithkush din gjithçka, ose i din krejt. Gjithmonë ti si njeri i biznesit, si njeri i shkollës, si njeri i punës, gjithmonë ki me mësu diçka të re. Edhe në gjatë takimeve me biznesë ndryshme, me pronar biznesë ndryshme, në përbot, kom pa që duhet me mësu diçka. Edhe çdo pyetje, për nivele ndryshme dhe që ka pare, edhe fillova me mësu çka është pare më të vërtet. Jo si letër, si institucion, prej kajt ka qyshe tek, edhe që kjo pjesë më shtini me investu shumë që të lamin e financave, atëre një farë forme përbosh edhe një farë kontabilisti, të e studiu që të pjesë, edhe pse nuk o profesioni yti. Po ashtu keni librin që jeni frymëzuar nga parimet e Babai i pasur, Babai i varfër dhe fuqia magjike e investimeve. Si keni përshtatur filozofinë e këtij libri që më konë edhe argëtuese për fëmijët? Kjo konë shumë një rast interesant. Djali jam i ka pas 8 vjetë, më s'ka popsha, kur e kom botu këtë libër, isha të lexu njërin prej librave të Robert Kiyosakit. Ky ka shumë libra financiare, është një ndër best-selling book këtë botë. Rich Dad, Poor Dad, e ka Babai i pasur, Babai i varfër, i ka disa vëllime, edhe thash, çdo fëmijë të na në shkollë nuk mëson kur gjo, nuk përgatitet kur gjo, sa i përket jetës aktuale edhe reale. Për shembull, na në shkollë i mësojmë shumë baza, me lexu, me mësu, me shkruaj historinë, gjeografinë, po kur gjo nuk mësojmë që kur del shprej shtujt ka më të hap një shuplak mbir të veshit dieta, kështu popullor që më thonë na duhet më përgatit. Edhe shumë terme të mira i ka kjo libra e Robert Kiyosakit, edhe më ndej thasha diçka, a muj me ndimin e AI, me kriju me figura, me pak tekst, me shumë shembuj, në kohën tonë, se libri i Robert Kiyosakit është para 30 vjetë gati. A tash na e mundu me përshtat në kohën tonë. Më thonë, qysh me përshtat Babai i pasur, Babai i varfër, për dhe magjia e investimeve, po me përfshi, jo veç biznesin, me përfshi edukatën, me përfshi familjen, me përfshi dashurin, edhe këtë me një vend që mja bo sa ma të kapshme dhe fëmive. Dhe me thonë tash, ka aty që mrenda një jave janë shit komplet libra. Edhe këtë atë pagesë që është marrë për tyne, e kena bo një farë loj bamirësie, ndim njerëzit nevoj. Kjo konkret iniciativë, bashkëbisedim me djalin. Më thonë e kom shtigu me qëre të shojmë qysh me boj, qysh asja, dhe o qudit edhe aje, edhe i kena qëllë me për shkolla. U konë shumë interesant si tem, edhe mas shumë ti që më kalon për shtypi është që përësit më të maja më bo Shqipni edhe Macedoninë, Kosovë pak. Ekstrem pak, nuk e di pse. Nështë ta u desh në elon titullin qysh me bo pare shpejt, edhe këshim blek kredit. Po roli i teknologjisë qysh më ndonë që është në sa i përket aspektit të edukimit, qysh ndikon? Në këtë pjesë, kam shumë debate me profesorë ndryshëm. Për shkak që inteligjenca artificiale është ndiku jashtë zakonisht në këtë pjesën e edukimit, sa i përket fakultetit dhe universiteteve. Tash, na e dim që tonë po kena veglat ndryshme të AI për me gjeneru ose me kriju kontent. Po kërkush nuk është u marrë me këtë pjesën qysh më mbrojt për kësaj, qysh mi detektu. Okej, po ki detektorët, tulsa që kanë kriju me detektua është kriju me AI, po qysh më mbrojt. Më thonë, një prej temave që jam të mbrojt si punim shkencor në Universitetin e Teknologjisë në UBT, është që kjo, qysh më mbrojt për AI. Thonë, siguria me mbrojt brandin, biznesin prej keqpëdërimit me AI. Se ka keqpëdërime jashtë zakonisht mëdha, sikurse në Kosovë po dhe jashtë me ma të gjona, ma të mëdha, se në Kosovë vendi pak ma i vogël, po jo në tu keqpërdorë. Pa marrë përësi qëfar brendi ki,
njerëz të marrin hapin faqen Facebook me brandin tonë edhe marrin videot e tua, i ndreqin pak me AI, ja ndrojnë pak ndaj karakter edhe ja nisin me shit produkte që nuk e kanë të drejtën me shit, ose me të bo dëm. Në qëtë formë mendoj që edhe përdorus të bizneseve duhet me investu sa investojnë me përdor, edhe me investu me mbrojt. Që është me bo një farë balanci. Si që në faktorët kryesor që manon që ndikojnë të ky edukim i fëmijëve për shembull sa i përket përdorimit të AI-t, a janë shkollat, prind, a vetë kompanitë, çka e dhurojnë për mbajtje për ta? Është interesant, unë mendoj që gjithmonë gjithçka duhet më nisë për i prindit, jo me prit veç më të ardhi diçka. Në shkollën ku është një prej fëmijëve të mi, kena vendos si ide, bashkë me mësuesin e tyre, me gjeneru fotografi të fëmijëve për shkak me ishti që me qafu pak AI, po jo në formë veç konsumuse, më thonë pa lidhje. Edhe kena bo që si cili fëmijë, me bo ka një foto, brenda ku është, edhe me i pyet çka do më bo kur të rritesh. Për shembull dikush ka thonë, unë do më bo presidente. Një vajzë, edhe na kena gjeneru fotot parafërsisht shumë të ngjajshëm me identitetin e saj, edhe kur të rritet si presidente. Do më thonë, tash me pa ata, e konë shumë interesant, po fëmija si fëmijë, do të me pas pak kontrol prej aksesit në AI, sidomos në teknologji, ka veglas mjaftueshme, një pyetje në Google që më konë brenda kompanije, konë po edhe na përdorim familjarisht, thirret Google Family, kur si cili prind që është të këshyr, ju propozoj edhe ju rekomandoj shumë me përdor Google Family, instalohet, lidhet me secilin pajisje, e kin kontroll, jo në atë kontrollën strikje s'bën, po e kin kontroll edhe e sheh pak a shumë një farë raporti, sa qysh tek çka po ndikon te fëmia. Cili është mesazhi juaj për krejt rinj që në hapat e parë të fillimit të karrierës tyre në fushën e teknologjisë? Ndoshta më me lidh pak me një histori, se shumë tri që thash edhe më herët po duhen gjithçka shpejt. Po duhen shpejt, po duhen janis, po duhen ka dalë, domethënë. Si i ri, kur kom desh me shku në fakultet, nuk i kena pas bashkë kushtet financiare të mira. Folin në atë periudhë. Edhe bashkë me prindin tem, jena shumë i këshim me ble një laptop, se u vyke laptop. Laptopi shumë i shdajt. Edhe mas 2 dite, po më thirët, hajde për shkojmë pe blejnë laptopi. Edhe që dita, dhe hajde për shkojmë. Jena shku me blejnë laptopi. Kër jena dalë, janë nisi shime, thashe. Kër i le keren, tha e ki ndorë. Thonë, kjo më ka prejkë shumë në atë vakt, po në atër nuk e kom kuptune. Aja ka shit keren me ma blejnë laptopin që une me shku me kry fakultetin. Në atë kohë nuk e kom kuptu. Po tash e kuptoj që ai ka investu jo veç në shkollim, po ka investu te une, e nëndrat e mia në realitet në që une me pas një talme më të mirë. Kjo tash është një farë thonje që fëmit edhe trit gjithmonë duhet më mundu me investu në vetë vete, para prakisht. Këta trit që po dojnë gjithçka fill me njerë, po du pare, po du ato, po du këto. Çka do që donë që të në letër? Jo, edhe dyta, shkot të qaj kompani, se këtë kompanit ekzistojnë. A do më bo gazetare? Po, ka kompani gazeterisë. A do më bo fotograf? Ka kompani që bojnë fotografi. Shko, lutë me hi me punu pa pare. Je i ri, a lotë më bënë print, mundë me të mbajt 3 muj, 4 muj, 5 muj, po nuk të mbanë as një kompani ma shumë se 1 muj, 2 muj pa pare, të pagujnë. Se është jashtë etikes. Po shko, mëso, qysh është më qunë herët, më shku, ndajt në orarë, më shku, më lodhë, që ato të vynë, që ajo është, jo veç e kom pa ata, i kom marrë parë të borgjë qelja kompaninë e bona, jo, se ti kemi dëshu shumë shpejt. Se në biznes, pronari paguhet i fundit. Këtë tjera paguhen, pronari paguhet i fundit. Nuk e din, tonë mendojnë që e qeli biznisin, u knaqem. Faleminderit shumë për kohën edhe për këto këshilla shumë të vlefshme për të gjithë ne. Ska gjo, faleminderit për ftesën, besoj që kena pas një bashkëbisedim pak më natyror. Ishim këtu me zotri Labinot Gashi, i cili na tregoi rreth profesionit të tij, sfidat dhe pasionin e tij për teknologjinë dhe inovacionin. E ne bashkë shihemi në intervistat të radhës.